Sektori i prodhimit dhe përpunimit të qumshtit në vend po përballet me një rënje të prodhimit vendas. Kjo ka bërë që kompanitë shqiptare të importojnë lëndë të parë nga vendet e rajonit. Kjo situatë po reflektohet në rritjen e çmimit të qumshtit dhe në produkteve të tij, të cilat po shiten me çmimet më të larta ndonjëherë. Por cilat janë arsyet që po ndikojnë në zvoglimin e volumeve të prodhimit vendas në tregje? Në radhë të parë, çmimi i qumshtit të lëndës së parë që blihet nga blegtorët në Shqipëri është gati 35-45% më i shtrenjtë sesa në vendet e rajonit. Kjo për shkak kryesor, sepse rajoni jep subvencione të dedikuara për blegtorinë dhe qumshin. Elementi i dytë i cili impakton në kostot e shtuara të sektorit përpunimit në vendin tonë është çmimi i energjisë elektrike, çmimi i naftës dhe çmimi i gazit. Për fatkeq, të treja këto elemente janë shumë të rëndësishme në kostot e prodhimit dhe të operimit dhe janë më të larta sesa çmimet e naftës, gazit edhe të energjisë elektrike në vendet e rajonit. Aspekt tjetër që ka ndikuar në situatën aktuale është edhe prania e lartë e produkteve informale në tregje. Një problem shumë i rëndësishëm për sektorin e përpunimit të qumshit vazhdo të ngelet informaliteti shumë i lartë në këtë sektor. Aktualisht ne flasim vetëm 11-15% e sasisë prodhuar të qumshit në vendin tonë kalon në filtra kontrolli, çka do të thotë që pjesa tjetër përpunohet në njësi të paliçensuara ose të paregjistruara ose të cilat deklarojnë sasi të ndryshme nga ajo që realisht përpunojnë. Rrugdalja për situatën është përafrimi i skemës me skemat e rajonit duke subvencionuar çdo litër qumësh, çdo krer dhe çdo sipërfaqe të mbjellë për blegtorinë. Gjithashtu për Hoxhën, aspekt tjetër i rëndësishëm i cili do t'i vinte në ndihmë sektorit është edhe përafrimi i TVSH-s me vendet e rajonit në nivelet 5-8%.